Sigur që patëm lajmëru më herët, ligjërata e ditës së sodit është rreth kategorive të cilëve kategori ju takon dhënia e zeqatit. Këto do t'i përmendim do të thotë sipërfaqësisht duke mos hinë meselet që janë të holla dhe në vete dhe detajet që i kanë në vete këto kategori të cilët kategori meritojnë që ta marrin zeqatin. Apo më mirë thonë, deri si ditës së sodit është se besimtari ta din se kujt duhet me adhon zeqatin, kujt i takon zeqati dhe kujt nuk i takon. Ne tregum njave në dersin e kalum se zeqati është farz dhe obligim, dhe tregum se zeqatin çfarë malli jipët dhe në çfarë malli nuk jipët, edhe sa jipët në çdo mall dhe si jipët, edhe kur jipët. Dhe sot do të flasim se kujt duhet me adhon zeqatin. Thot Allahu subhanahu wa taala në suretu Tawbe në ajetin 60: Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin alayha wal mu'allafati qulubihim wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn as-sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Thot me vërtet zeqati ju takon lil fuqara wal masakin, fuqarave dhe miskinave, wal amilin alayha, edhe atyre të cilët do të bëjnë grumbullimin dhe tubimin e zeqatit, wal mu'allafit i kulubhum, dhe atyre të cilëve dojna që më azbut zemrat, wa fir riqabi wal gharimin, edhe atyre të cilët dhe të dojna miliru nga robria, edhe wal gharimin, ju takon edhe bërgjdive, wa fi sebilillahi, edhe në rrugë të Allahun subhanahu wa ta'ala, apo në luft, ku ka dhe të gjihad dhe luft për hirtë Allahun subhanahu wa ta'ala, wa ibn sebil, edhe udhtarit, i cili kam bet në udh pa pare, feridatën min Allah, kjo është obligimi Allahut azza wa jall. Wallahu alimun hakim, edhe ta dini mirë se Allahu i din shumë mirë punt, është i gjithdijshëm edhe hakim, edhe është i urtë. Nuk është rastisht ajeti kuranor në fund që mbaron wallahu alimun hakim, se Allahu është i dijshëm dhe është i urtë. Allahu do më thonë e din pasurinë tënde, e din takatin tënd, e din edhe fukarat, i din edhe nevojtarët, pra edhe zënginin të adije, edhe nëse më shefaj pasurin e vetë, Allahu Azogjel e din sa e është i pasur. Po edhe dikush i cilë është i pasur edhe ndrejt që sa është fukara, të adije se Allahu Azogjel e din sa e nuk është fukara hakikat. Edhe thotë, Wallahu alimun hakim, edhe është i urt. Do më thonë, në këtë obligim që e ka bëtë dhënë të zëqatët, e ka bëtë të bazume në biurëci, nga se nga cilësit Allahut Azogjel, se aji është se Allahut Azogjel është hakim dhe se kërkan nuk e ka ngarku për pas se atë që ka mundësi me realizum. Kalem dhe të të ngrupin e parë dhe të dit, inne me sadakatu lil fukara i wal mesakin. Të të sadaka e zëqate ju takon fukarave edhe miskinave. Fukarave edhe miskinave, që janë di kategori të cëtë kategori një pjesë e djetarëve nuk i kanë dalu me zvete. Kurse një pjesë tjetër kanë thonë masi që Allah Azogjel i ka dalu me fjallën fakër edhe mesken, apo fakir edhe miskin, atër kanë thonë edhe ne duhet mi dalu. Dhe thotë kanë ardhe fjallën fakir e kanë vëndu nga fjalla fakër, dhe kanë thonë fjalla fakër do me thonë bri. Është njeri i cili do të thotë nuk ka do të thotë as shtëpi e as çka të han e as çka të pin. Dhe ka thonë fakiri është dereja më e madhe e fukaras. Apo më mi thon dereja më e ulët e një fukaraja është me kon fakir. Që do të thonë të mos ket shtëpi të vetën, edhe të mos ket çka me hunger me pi, atë shumë s'ka çka të han dhe çka të pin sa që i duken brit nga ngjësia e madhe. Për çat fjala fakir rrjedh nga fjala brin, që do me thonë nga unësia e madhe, dhe të të i duken brind, qatë shumë që e ka barkin e shpras. Po lëre që kanë thonë se i duken brind, po se aj nuk ka as shpi. I jeton, do me thonë, njasht, i jeton, do të në qelë të hapër, nuk ka shpi, po s'ka as shka han, edhe atë shumë i unë tështë sa që i duken brind. I dyti kanë thonë është miskin, aj i cili është fukara, është i varfër, dhe të të ki ka qka han her pas here, ama nuk ka shpi, kam bet në rrug në litë si themine nga fukarologi i madhë që i ka. Dhe ka thonën edhe fukarajës edhe miskinit
janë kategoritë që më së shumti ju takon do të thotë zekati. Edhe do të thotë njëri, pse është bëu dallimi inna masadakatul fuqara wal masakin, që muslimani ta bën klasifikimin e fukarave, që të mos i vlojë këtë fukarat me një derëgje. Dhe ato ti dallon do të thotë prej derëgje në derëgje, kështu që kur të vjen rasti dhe momenti që ai ta jep zekatin e vet, ta zgjedhë fakirin i cili nuk ka shtëpi dhe i duket brina ngancia e madhe, edhe nëse nuk gjen fakir, atëherë kalon te mesela dhe derëgja e miskinit. A ka fukara? Ka fukara. A ka miskina? Ka miskina. Dhe ai cili thot se nuk ka fukara, ai cili thot më nuk ka miskina, e ka rënë vetveten. Sa tërë du të me thonë nuk është farë dhënje e zekatit. Allahu Azza wa Jalla kalon listë të ti, pa marë parasysh se sa i pasur është një vend, sa i zhvillum është një vend, pa tjetër me pas fukara, pa tjetër me pas zengina, edhe pa tjetër me pas edhe miskina. Edhe se rahmeti Allahu Azza wa Jalla për zengina të është që me pas miskina, ma një mend këtë që po e përmendi. Rahmeti Allahu Azza wa Jalla për zengina të është që kalon miskina dhe fukara në këtë dunjo. Pse? Sepse për ndryshe zenginat do të kishin pas ku me dhonë zekatin e vetë, të cilën zekate kam për obligim dhe farz me dhonë. Edhe kur nuk lejohet që një zengin të nuk ka ma fukara, kush thotë se ka fukara i ka rend. Jo, ne themi atër tje ke mashtru vetë vetën dhe në këtë formë arsjeton vetën për mos me dhonë zekate. Por se themi fukara dhe miskina ka pas edhe do të ketë deri në ditën e kiametit. Dhe pyetja se ti a don me adhon zekatin apo nuk don me adhonon zekatin. Fukarave si jipët do thot zekati, pa marë parasysh se derëgjën e fukarallëkit të ti. Dhe këtu do të përmendim se i jipët fukarave zekati edhe për të martu. I jipës fukarave zekati edhe vajzës e cila është e fejume dhe don që të martohet. Se nëse ka nevoj, natyrisht, nëse është e pa nevojshme, atër, natyrisht se dhe të gjejtë nevojtari. I jipët njerit i cili punon në pun të shtetit, a dhe punon pun private, ama nëse nuk i del roga, atër i jipët zekati për t'ja plotësu nevojën e mujtë. Si kurse personi i cili merë rogë 150 euro, kurse standardi ati vendi është që në mujtë mi pas minimum 300 euro për me kalu mujnë, atër lejot që në nivel vjetor me ashtu ka edhe plus 150 euro që aj me kalu mujnë. Nga së është e pa mundër që dikush ta kalon mujnë me 150 euro. Këtë për përmendi për disa arsyetime që dikush thotë, unë këti nuk e jap zekatin se kipen punon. Po ne themi kjo është e vërtet se punon, kje li për risku në vetë. A mos edhe një realitet tjetër, sepse nuk ka mundësi njëri me mbijetu me 150 euro në mujtë. Edhe se këti personi i shtonë edhe 100 euro, apo 50 euro, apo 150, apo jeton vetëm me 50 euro, apo 100 euro social, themi që këti personi lejohet që mi dhonë nga zekati për me mujtë me kalu dhe tëtë mujnë e vetë. Mesele tjetër që përmendet e zëqate është se fukarajës dhe miskinit i jipët zëqate dhe tëtë aqë sa i nevojitin që ta kaloj e krejt vitin. Edhe kjo është një mesele tjetër që duhet me pas parasysh se zëqate nuk jipët dhe tëtë 1.000 euro në 10 veta, por se jipën 1.000 euro të një person nësi i kin 1.000 euro me dhonë zëqate. Pse? Nga se ti me ato 1.000 euro i akry një telash edhe një punë ati fukarajë. Dhe se nëse shkon zekatin tonë 1.000 euro e ndonë në 10 veta ka 100 euro, asë njënë që ke kry punë. Se vetën faktura e rrimës në mujtë i vjen 100 euro atit në gratit. Kështu që themi nuk ke kry punë, 10 vetave va kishë përnda zekatin, asë njënë që ke kry punë. Dhe themi se zekatin nuk është pare me cilën pare ti dush mu kalzu bëmires. Por se zekatin është pare me cilën pare ti e lanë obligimin tonë dhe farzën tonë. Dhe me këto pare nuk nxjerrët çadhëm. Dhe nuk ka nevojë që me shku 10 vetave me vadhon pare dhe mi thonë ju ndihmova 10 vetave. Por se me zekatin s'pari herë i ndihmon vetvetes, nga se e lën dhe hek prej qafës tonë një detyrë dhe obligim. Këtë nuk bën me haru. Çdo i pasur ta din se me zekatin e vet e hek obligimin dhe detyrën e vet që e ka prej Allahut Azza wa Jall. Jo se ai me zekatin e vet të mendon se ku me di çfarë punë të madhe ka vënë. Ajta din se me zekat, me lamin e zekatit, e ka hek prej qafës së vet obligimin të cilën e ka obligu Allahu Azza wa Jall. Edhe kur e hek këtë obligim, kjo obligim dhëtë me pas pojnë dhe kuptim. Pse,
sepse zeqati është bëu farz dhe obligim me qenim për t'i ndihmu fukarajës. E jo me qenim që me gjejtë sa ma shumë fukara. Mësë është qëlimin për me ndihmu fukarajës, atër një fukarajës ja jep komplet zeqatin tonë që mi akryjt e lashën për tanë vitin. Që ajmë brenda vitit, të mos e baje gajle dhe dertë, dhe të të që të nëzire kafshatën e bukës së ti, por se të nëbaje gajle dhe dertë që të gjoje pun që të hike prej fukaradhëkit. Që angazhimi ti është që aj dhe të angazhohet që të largohet nga emri fukara. E jo aj që do më thonë dhe të në vitit të angazhohet për sëri që të gjej kafshatën e bukës së ti. Edhe kjo është poenta e zëqate që njeri do më thonë me zëqatën e vetë të akrije dhe të lashen një fukarasë. Dutë pas parasysh se muslimoni e ko haram me kërku zeqatën nëse nuk e meriton zeqatën. E ko haram me pranu zeqatën nëse nuk e meriton zeqatën. Edhe këtu dutë pas parasysh se zeqatën i ipet vetëm nevojtarit. I ipet vetëm ati të sëti i takon zeqatën. Jo se çdo kush që e pranon. Nëse ti e din një njërë se a i ka dhe nuk ka nevoj për t'i dhonë, nuk do me thonë se ati dush me shku edhe me i dhonë zeqatën. Edhe nëse ai e pranon. Sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: "La tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah azza wa jalla wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm." Sot ka me pas disa njerëz të cilët kërkojnë dhe marrin nga zeqati dhe sadakaja edhe pse ato nuk e meritojnë. Ama thot le ta din mirë se ato në ditën e gjykimit kanë murin gjallë. Ama në ftyrën e vet nuk kanë me pas asnjë copë mishi. Pse nuk kanë me pas mishin ftyrën e tyre. Për shkak se e kanë në përkom vënderin e tyre të cilën der Allahu Azza wa Jalla va ka dhënë. Edhe kjo është një meselë tjetër që muslimani të ketë kujdes dhe të mos e pranojë zeqatin nëse nuk i takon zeqati. Dhe themi se njëri i cili roga e ti mjafton për me kalu mujin edhe nëse nuk i mbetet me do anësh nuk do me thonë se ai du të me pranu zeqat por se i themi nëse roga jote të mjafton që ti me kalu mujin tënd e ki haram me kërku zeqat. Tjetra që e përmendi këto është që njeri nuk band me gjiku të fukaraja nga pamja jashtme nga se nëse e sheh dikan se ka tesha të mira, nëse e sheh dikan se nuk e zgjat dorën, a me e din se ki ka nevoj, shko dhe ndihmoj dhe jepja zeqatin. Edhe nëse ai nuk hec me tesha të shkoçta, edhe nëse ai nuk hec si partav, a ma ti nëse e din se ki ka nevoj për zeqat, shko dhe ndihmoj. Sepse ka mundësi që tesha ti ketë sadaka për i dikujt, i cilë është i pasur dhe i cilë e din vlerën dhe namin e fukaras, edhe shkon dhe i blen tesha të mira fukaras. Dhe nuk shkon, nuk është prijatimve dhe të sikur se ndodhë disa, shkon dhe i ndihmon fukarajës me tesha të shkoçta. Në i thimi ti ki në nëshmu këtë fukarajës, i ki ndihmu. Fukarajës nëse donë mi i dhonë tesha, jepi tesha të mira. Jepi tesha të së tesha i kshëble sikur se për vete. E jo ti fukarajës me shku me adhonë tesha të shkoçta. Ban me adhonë tesha të përdorta dhe të veshta, nuk prish punë. Ama nuk ban me shku dhe fukaran me nënçmu me tesha të shkoçta, me tesha të kalpta e të mikta, me tesha të cërët nuk i ka hije dhe thot që me adhon dikujt. Por se teshën të cën tesh don me adhon fukaras, jepi ashtu si i ka hije edhe nësa është aja e bajtme. Edhe nësa është pak e vjetër lejo që ti me adhon, ama nuk ban që ti me teshën tonde me sinu nënçmimin e fukaras. Dhe këtu kërsemi fukara dhe mos nënçmimi ti, po e themi se nderi dhe nomi një muslimonit, edhe nëse është fukara, është i madh te Allahu Azza wa Jall. Dhe ti nëse je zengin, nëse je prej atyve të cilëve don me i dhon zeqat ti fukaraje, nuk do me thonë se ti lejohesh tash me aprish dhe me ahup krejt nomin ati. Nuk do me thonë se dush me ahup krejt burnin që e ka ati. Nuk do me thonë se që ti me ketë zeqat lejohet që me ahup krejt krenarin që e ka ati. Sepse krenaria e muslimonit është më e pasur dhe më e shtrenjtë se zeqati jot. Sepse krenaria e muslimonit është më e pasur dhe më e shtrenjtë dhe më e çmueshme te Allahu Azza wa Jall se dinari jot. Edhe ne kur themi se muslimoni duhet me ndihmu me zeqat, e kemi për qëllim me ndihmu që mos me hupa e krenarin. E jo që ti me zeqatin tënd me nënçmuat. Që ti kur t'ja jap zeqatin tënd, t'ja jap zeqatin me kibër, t'ja jap zeqatin me mendjemallsi. Edhe ti thuish unë po t'jap zeqat, ama ti pak dil punon, mos bën shumë frajer. Mos prit vetën e ti me të ndihmu.
Yes, e me ti e ki la borgjën tënd dhe obligimin tënd me zekatin. Mos u shit mendje madh. S'ke bën namin. Ke la obligimin tënd, të cilën obligim nëse nuk e lan hin xhenem, o ti zengin. Ani se e zengin. Ama nëse nuk lan zekat, nëse nuk e hapçati fukarae, shkove gjerulti hinën xhenem. Mos u shit mendje madh me zekat. Sepse zekati është larje e obligimit dhe hiqja dhe largimi i obligimit nga çafa jote. Kur gjo më shumë. Edhe nuk leo që me zekatin do më thonon njeri më shqit me ndje madhë. Edhe me nënshmu fukaran, sepse krenaria, dinjeteti, vlera e fukaras është maj madhe dhe maj shtrejnë të Allah azzajl se sa dinariat. Edhe për kesh shak për nga meri sallallahu alaihi sallam thot, njerëzit e partë të cëtë kanë me hinë gjennet, janë fukarat. Njerëzit e partë të cëtë kanë me hinë gjennet, janë fukarat. Të parët që kanë me shkel gjennetin, janë fukarat. Sepse nëse ata janë fukaran këtë dunjo, kjo nuk do me thonë se të Allahu Azzajal janë bezvrednit paqmushëm. Por se ata njerës nëse janë besimtar, nëse janë devotshëm, edhe nëse janë fukarat, të Allahu Azzajal e kanë nomin e vetë. Atë shumë nom të madhë kanë të Allahu Azzajal, sa që Allahu Subhanatala ka me valeju atinve që në ditin e kiametit të partë me hinë gjenet për shak të sprovës e fukaradaki që i kanë pas këtë dunjo. E treta, grupi i tretë, do më thoni pare ke fukaraja dhe miskini, tregum dalimin mes fukaraz dhe miskini, që muslimonit i daloje dhe ti veqoje fukarat dhe ti kategorizoje. Te fukarat, edhe një meselë tjetër që të mos hike, është që njëri do më thonën, kur të nise të jep fukarave, të nise me fukarat që i ka të familjar të vetë. Për shembo, nëse ka fukarat gjallin e migjes të vetë, nëse e ka fukara, do me thonën vlaun e vetë, nëse e ka fukara, do të kushin e vetë, nëse e ka fukara, do të gjallin e dajës, gjallin e halës, gjallin e tezës, do të njerëzit që i ka të afer, filon me ata, që t'ju ndihmojnë nga zëqati vetë. Edhe të mos bomi, do me thonë të menjë që ke du njës mi ndihmu, e kur dhere më pyte, do të i afermi, do të mi aksi shpinin ati. Sepse thot për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, thot me i dhon dhe thot të afer me tënd nga zeqati ashtë jatë, thot ashtë ndihm edhe lidhje farefisi, edhe ndihmon edhe lidh farefislëkin tënd, e ban do me thonën familjarin tënd më të afert, familjen tënd e mban më të lidh nga dvetës, edhe i ndihmon edhe ki sevapin e ndihmes, po edhe e ki sevapin e lidhjes e farefisit që ka sevap dhe shpëblim të madh tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Kategoria e tretë është wal aminuna aleha, është njerëzit të cilët do të bëjnë tubimin dhe grumbullimin e zekatit. Që në shtetin islam në atë vakt, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por se edhe në çdo shtet islam aktual, shteti islam punëson njerëz të posaçëm, të cilët i dinë meselet e zekatit, që me dalë dhe me hecë shtëpi për shtëpi me bë grumbullimin e zekatit. Përpara do të thotë kanë pas njerëz të posaçëm që kanë ardhur te shtëpia e çdo njerit, edhe kanë thonë, hajde ta bëjmë numrimin e pasurisë tënde. Ja ka li palltonin që e ka pas, ja ka li parat që i ka pas, ja ka njef lopt që i ka pas të shpia, kuaj që i ka pas të shpia, ja ka bo numrimin e tokës, bereqetit, gjdo se që ka pas shpin e vetë, ja ka bo matjen e saj, edhe në fond i kam shumë dhe të kalemit dhe i ka kalzu se që ka që e ki për obligim dhe detyr me edhonën zëqatin. Edhe ka pas për detyr dhe obligim që ato me edhonën zëqatin. Pse? Sepse tatimi dhe danok i muslimonit është zëqatin. Sepse në shtetin islam dhe të nuk paguhet tatim. Por se vjen ai personi ta merë zeqatin, ta bën numrimin dhe grumbullimin e zeqatit, edhe qatë zeqat dhe më thonë e marën dhe shpërndojnë të fukarat e ati vendi. Edhe njënë prej kategorive të sëvi i takon zeqatit, edhe njerëzit të sët e bëjnë dhe më thonë grumbullimin e zeqatit, sepse ato njerëz kanë familje dhe kanë obligime dhe kanë detyra, dhe të njëti dhe të kanë nevoj për eksistencë nga se angazhon me grumbullimin e zeqatit e tonë. Kategoria e katërt është ul muallafatu qulubuhum. Edhe thot njerëzve të cilët dojnë me vazbut zemrën. Kto është për qëllim jo besimtarët, të cilët jo besimtarë do të janë në prag të pranimit të Islamit. Apo dojnë me pranu Islamin, ama çka kur ka marr vesh familja e vet,
kur ka marrë vesh shefi vet, kur ka marrë vesh puna e vet, çka shefi e përzën pi punë, familja e vet e përzën pi shtëpie, pse e bojkoton çiki mos ta pranoj Islamin. Këti bëjnë domethënë shtypje, presion çiki person mos ta pranoj Islamin. Sikurse ashtu ndodh në shtetet e Evropës, sikurse ndodh domethënë ka e mos botës, që njerëzit domethënë për mos me pranuar Islamin va bëjnë 100 hile, 100 drangolia, vetëm mos bën musliman. E në këtë rast kur një zengin e din se një person është hazër për ta pranuar Islamin, edhe e sheh se ky person do të ka nevojë për ndihmë materiale, që pak më azbut zemrën, që pak më alecu punën e dunjos, shkon dhe i ndihmon nga zeqati i vet. Edhe pse ajo s'u ka bën musliman, ama e sheh se hazër është me pranuar Islamin, lejohet që atij personi më shkum dhe më ndihmon nga zeqati jon, dhe do thot me azgat dorën që atij personi pak me azbut zemrën, e ndoshta kjo ka më bëu sebeb që ky person të hin në Islam, do thot edhe të bëhet nga pjesëtarët e fesë islame. Ar-riqab, edhe kategoria domethënë e fesë, është për robin. Kur një musliman është rob dhe qole në dorën e tjetër kujt. Kjo ma nuk ekziston ditëve sotit fatkeqësisht, ama ne po e përmendim si mesele që muslimonit ta ketë parasysh. Do të thotë ar-riqab është personi cili është robru në dorën e dikujt dhe është rob në dorën e dikujt tjetër, lejohet që domethënë muslimani të mutubu dhe me mbledh zeqatin edhe me shku te zotëria e atij vendit me paguajt lirinë atij personi. Është musliman, ama do të thotë është edhe rob i dikujt tjetër. Shkojmë dhe nga zeqati jon e paguim lirimin e robrisë së tij, dhe për këtë gjë do të thotë kemi shpërblime tek Allahu subhanahu wa taala. E gjashta, el-gharimune, njerëzit të cilët janë të fundos në borx. Njerëzit të cilët janë të fundos në borx. Dhe do të thotë nuk shpresohet larja e borxit të tyre. Sikurse kemi do të thotë njerëz të ndryshëm, të cilët kanë punuar me tregtia të mëdha, ama çka ndodhën? I ka mashtru shejtani dhe kanë marrë përsi për tregtia, të cilët tregtia nuk kanë takat që mi ju dalë në qash, edhe për një herë ka falimentu firma atyre, apo si i themi në këtu ka shkun së të qajnë. Edhe ky person, dhe do të natyrisht se kur të falimenton një firme caktume, apo një organizate caktume, ajo dhe të asaj i mbetin obligime dhe detyra, të cilët obligime dhe detyra i kanë dhe klientëve të vetë. Edhe ky person natyrisht se mbetet borxhli, edhe lejo që musliman të mu të bu dhe mu grumblu për t'ja la borgjën këti personi. Apo një fukara ka dhe që të martohet dhe ka hinë borgjë për t'a kry martesën e ti dhe për t'u martu të cënë martese ka detyr dhe obligim, lejo që këti personi me ja lajt borgjën e darsmës, nga se këj person është i varfër dhe nuk ka mundësi që me la atë borgjë. Natërish nëse borgjë është një normale, nuk është normale që një fukara një i pamundshëm të shkon dhe të banë ndarësën për 20.000 eurove apo për 10.000 eurove me një që i saltanate dhe në fund thotë unë jam fukara, ndihmojni që të aloj borgjin e darës më steme i cili borgjë i harin mbi 10.000 euro. Ne themi njëri martot edhe me 1.000 euro, martot edhe me 2.000 euro, ama ti fukara dhe të thotë me shku edhe mu martu me 10.000 euro, themi atër baja gajlen vetë sepse kjo është ma straflëk, sepse mo kjo nuk është ma nevoj. Por se do më thonë në gjdo sen të botë në soas të asoj që është normale. Dhe të mos kështë kuptohet se kjo dini Islam e lejon që mi la gjitha borgjët. I lejon mi la gjitha obligimet. Dhe se themi, Islam i lejon që mi la borgjët, të cëtë borgjët janë halal. Janë të marta, do më thonë, për gjona halal. Nëse borgjët është i martë për haramlëkja, për dhe të thotë për saltanate, atër kjo duhet me konon kërcnim për atë dhe çka që atë person me bo tërbije, dhe që të mos ndodh që persona dhe të manipulojnë me borgjën, të manipulojnë me zeqatin, thot e hajde unë i boj 100 haramlëke tjera, e marë dhe të borgjën për me lujt kamar, për me bo, për me lujt dhe me thonën gjënat të sëtë, për me bo haramlëke, për me shku dhe të me bo zina dhe 100 dredhia dhe trastia tjera që ndodhen në trastimin e manetit të zeqatit, edhe thot vjen Ramazoni, unë e zgaz dorën dhe thamë ndihmojnë nga zeqatit, njerëzit kanë me ndihmu. Këto persona do më thonë duhet mi qërtu edhe duhet me vakti shpinin dhe të mos valejem që këta njerës të na manipulojnë me zeqatit. Borxhit do të thotë janë dy lloj. Borxhit të cilët e marrin borxhin për me valecu një punë tjetër kujt.
Sikur se një person i cili e sheh se dy njerëz kanë konflikt mes vetë për një parë. Edhe çka bën ky personi? Shkon edhe hin në borxh edhe i thotë çe ti parën, çe dhe ti parën aman. Do thotë kit edhe krahas kësaj disa do thotë aq besimtar të mirën saqë edhe rrin. Thot, unë e kesh të aj, a e pranoj borgjën edhe të aba. Ki hitë se kam pranu borgjën, asioni se pranon. Ama ki ka hi borgjë për të dit. Ka hi borgjë për dy musliman, që ata të mos, dhe më thonë, vrahën me zvete. Për me eshujt një fitne. Këshirëne, sa interesant është kjo mesene që i kam përmin në djetartë. Ki lene që nuk banë fitne, si kurse banë vakime disa njerës. Kur i shofin disa veta se janë konflikt për pare, ki shkone edhe shtina loma shumë fitit. Nuk shirë me zbut problemin, nuk shirë me fol fjallë të mira, por se dhe ishton të këqijat. Kjo është fitnegji numër një. Kjo është shpioni me tapi. Kjo është do me thonë shpioni me tapi i cili banë fitne. Shtin do me thonë fitne në mesin e muslimanve. Por se besimtari i vërtet, është ai i cili do me thonë shkon me stim vendive dhe në dërmjetëson. Po lene se në dërmjetëson, hinë mërë borqë, dhe i thot, aje ka pranu fajn e vetë, edhe ti ka qu partë dhe ka kërgu falje. Shkon të ki tjetëri, thot, edhe aje e ka pranu fajn e vetë, edhe ka pranu borgjën, dhe ti ka më tha mu të tja partë edhe kërkon falje për atë gabim që ka ndodhë. Edhe që ka banë këti personit, lejohet, dhe i kemi obligim, do më thonë që t'ja zgasim dorën dhe t'ja lojmë borgjën. Edhe t'ja lojmë borgjën, për shak se ki ka hi borgjë për me bo, do më thonë, pajtim mes muslimanve. Edhe lejohet dosh prej besimtar prej islamit të mirë dhe prej takvallëkit të mirë që njerit të hinë në barqë për të apo pajtimin e muslimanve. Edhe këti personi lejohet që mi ndihmun nga zëqati edhe nëse është në punë. Lejohet që mi ndihmun nga zëqati edhe pse punët në pamje të mirë i ka të mira. Ka rogën e mira, mas qka ka hi 10.000, 20.000 euro barqë për me qka për mos me ardhën derit e derdhja gjakit. Edhe këti personi duhet me shku me asgjatë dorën edhe me ala borgjën e vetë. Personi dit është borgjënje, dit është aji cili ka marë borgjë për veti. Ka pas dë një zarë, ka pas dë një telashe, edhe do me thonë është njeri cili ka jetë normale, ama qka i ka ardhën vaki, i ka ndodhën për qështë që të banë operim 20.000 euro. Ky personi punon, e ka rogën 500 euro në mujtë. A më me rogë 500 euro në mujtë, a mundët me ila njëre 20.000 euro barqë? Kur? Nga se qëto 500 euro i shkojnë haja edhe në pije. A më edhe pse kip duket mirë, ka i ngrati kjerë, ka shpi, a më i ka ardhe një telashe, një problem, i ka 20.000 euro barqë. Po e përmejnë ndiket që të kemi parasysh të mesele. Nëse ne dim se ki ka 20.000 euro barqë, edhe pse e shokmi se halin për jashtë e ka mirë, a më pimrejna, ki person dhe më thonë është në halë, është në dërdë dhe në telashe, sepse 20.000 euro borgjë është lejohet që këti personi me shku me adhonën zëqatin për t'ala borgjën e vetë. Sepse ki do më thonë ka hinë borgjë për zorë dhe për nevoj, të cilin zorë dhe nevoj dhe tëtë e ka pasën, pa tjetër që t'hinë në borgjë dhe shumë rast të tjera, të cilat do më thonë nëse janë për zorë dhe nevoj, lejohet që personet me shku me asgjatë dorën e zëqatit, edhe nësa e person punon, edhe nësa e person ka shpi, edhe nësa e person ka kjerë, nga se shpia, keri dhe puna janë nga gjonat e patitërsueshme në ditën e sodit. Kategoria 7 është ufi se bilila. Edhe për hirtë Allahun të azogjel, si kur është dhe më thonën që me ju ndihmu muslimanve ku ka luft, që ato dhe më thonën me blej bok, me blej ushqim, me blej ato nevojat e veta për të përgatit për atë luft dhe kështu me radhë. Edhe kategoria 8 është ufi se bil, është dhe të njeri i cili ka dalë në udhtim, ka dalë në udhtim, edhe gjatë udhës ka mbet pa pare. Sikur se për shembull, ky personi e ka bërë hesap që udhëtimi të zgjasë një javë apo një muaj, ama realisht kur ka dalë në udhë e ka pasur se kjo udhë paska nevojë për 2 muaj me udhëtim. Ai ushqimin me vete dhe parat me vete i ka marrë për 1 muaj. A realisht tash duhet të udhëtojë 1 muaj. U ka nis pi Stambollit, shkoi për shemb apo pi Maqedonisë, shkoi në Xhillëk, edhe atje ka Siria dikon jetë pa para. Ki ka mendu se pin shkup deri në Medine i duhet të udhtoj e shembol një avë. Ama kure ka marrë udhën e ka pas se udha pin shkup deri në Medine shko një muj. Edhe ka Siria ka me tinga. Lejohet që muslimanve të Siris mi ndihmu këti personi me zëqatin e vetë.
Lejohet, edhe pse ki ka mundësi që në shpinë e vet jetë milioner. Ka mundësi që në shpinë e vet jetë zëngin. Ama nuth ka me qashto. I ka bova ki që nuth me mbetën me një vend pa njofshëm, ku a i s'ka familjar, ku s'ka shoshni, me mbetën pa pare, lejohet që këti personi me azat dorën e zëqatët. Sikur se ndodhë, do më thonë, edhe në ditëve të sotit, me emigrant që i kemi ne, do më thonë, në për Maqedoni. Emigrantët se të kanë marë udhën me shku dikon, edhe që kanë ndodhën udhës në Maqedoni, do më thonë, ju ka u koleta, i ka argju parët, e ka mashtru dikush e ka vedhën parët, edhe çka ai vjen edhe zgjat dorën dhe kërkon zëqat. Lejohet që këti personi mi ndihmu nga zëqati, edhe i jepet domethënën pare asa i nevojitën që ai me mri deri në shpinën e vet. Për shembull, nëse ati i nevojitën 100 euro që me mri deri në vendin e vet, edhe ti i ke 1000 euro zëqat, nuk ja jep 1000, ja jep 100 euro atë sa ai ka nevojë me mri te shtëpia e vet. A më dhe një sen tjetër, nëse ti i ke zëqat 1000 euro, edhe ai thot bëmi 200 të mirin deri te shtëpia ime. Çka ban ti? Që t'ja e 50. Çka balli ki që këta? Kjo loj është. Kjo do me thonë është loj. Por se që t'ja e 200 euro, atë sa i duhun ati me mri të shtëpia e vetë. Që ki me zëqatin tonë të sose pun. Njoni t'ja ka lip edhe njoni i sose pun. E jo ne me bo do me thonë shprehi që atë me e marë në përkom me shkut me qu me nënqmu të 4-5 veta që ajti boj 50 euro. Që, apo që ajti boj 200 euro. Por se jazgos mi dorën atë sa ka nevoj aj, atë sa i lip që me mritë të shpia e vetë. Këtë e ndo me thonë 8 kategori, të sëtë kategori meritojnë që ta marrin zëqatin, dhe kategori të sëtë kategori neve e kimi për obligim me vadhon zëqatin, duke pas parasysh dhe duke marrë parasysh dhe të nevojt e timve, dhe duke pas parasysh edhe radhitjen e timve, dhe të si pas rendit që janë përmend në Kur'an. Allah koftë razi për sabrin, wa salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nëse dikush ka ndonjë pyetje, le të urdhëroj. Nëse mundi ju falësh, të zinë mundi për të jetë, ka mundi me ditë, nuk e vetër, nuk e bidhe, nuk e bidhe vetër në më shtapë. Dhe sitër, në shanë hapë, e më bashkë si thua, dhe e zho 5.000 euro, ose 10.000 euro. E e ditë, mundi përshemë në gjithë, dhe sa marë, e nuk e gjithë, dikur, sa së mundi me lau, e o bori, dhe. Qa sa mundi me lau, marë, dalë me kërinë. Aga Gjim, elhamdullat që Allah s'na ka sprovu me nabo fukara. Këtu të apërmendje dhe një meselje tjetër, që është shumë rëndësi që ndodhë her pasëri gabim prej muslimanve, edhe pse kjo është dhe tëtë, këtu të apërmendje vetëm pëse është hak. Është se o gjallarve nuk vëtakon zëqate. Nëse nuk janë nevojtar, nuk vëtakon zëqate. Nëse një hoqë, nëse një hoqë e ka i darën e vetë, i del në qosh mujit, edhe pësa e është hoqë, nuk do me thonë se i takon zëqate. Do me thonë edhe nuk lejo që do me thonë gjemate, daje prej pareve zëqatet për t'i dhonë hoqës bakshish dhe hedije. Nuk banë, nuk lejo. Për pas se nëse hoqë është fukara, nëse e din se hoqë, edhe pësa e është hoqë, nëse e din se pun t'i ka keqë, do me thonë ka fukaralog shpineve të dhe ka nevoja zëgjatë dorën indiman prej zëqatet. I ndihmon prej zëqatit, ama une përmenda se zëqatit ka rëndë si ipët. Nuk shkon me adhon 50 euro që hoqën një bakshish, por se qka shkon ati person, edhe pësa e është hoqë, i ajep krejt zëqatën që aj të sose problemin për këtë vitin. Edhe nuk ban që ki gabim për sëritet, edhe pësa e është hoqë, edhe pësa është në gjami, nëse ka, do më thonë, i ka punt mirë, nëse i dalëdhëkin e ka mirë, nuk do më thonë se i takon zëqatit. Që dështë me përmend, elhamdullat që Allah s'na ka sprovu me fukaradhëk. Sepse fukaraja do më thoni ka të lashët e veta. Sepse fukaraja i ka problemet e veta, sidomos në këtë zaman. Në këtë zaman është shumë mazor me konë fukara se sa maherët. Pse? Sepse faktura e rrimës i vjen edhe fukarase dhe zënginit. I cili, e pa cilën rrimës i njetoja as fukaraja as zënginit. Tatimi i vjetor i vjen edhe fukarase dhe zënginit. Sigurimi shëndetësori duhet edhe së fukaras edhe zënginit, edhe e shkon doktor edhe zëngini shkon doktor. Që do me thonën, maherët si janë konën këta. Maherët do me thonë këta obligimi si janë konën. Dhe themi, Allahu mos na sprovof që të bomi fukara, dhe se fukara e pa ma parasy se sa është thellu në atë fukaralëkin e vetë, duhet me asgjatë dorën që me nxerë nga fukaralëki që e ka. Edhe duhet me ndihmu
mirë dhe saklam, që ati t'ja hek me telashën e tan vitit, nëse kemi zëqat për tan vitin. Edhe nuk ban me lujt me parën e zëqatit, që një njerë zëqatën e vetë shkojt dhe të vashpërndohet gjimë se shkupit ka 1 euro. Kjo është loj me zëqatën, edhe nuk lojt, kjo është haram me dhonë zëqatën kështo. Kjo është me lujt me zëqatën, me lujt me parën tonë dhe me mashtru veten, se kur se i të botë i qka. Por se kjo është, do më thonën, i kanë thonë në lëmat në për libra, e të la'ubu me alfera idhi, me lujt, mastrapala me obligimet Allahun të zëgjel. Allahun subhanu ta'ala të ka obligu që ti zëqatën të nëzirisht të optan, edhe jajep fukarajsh të optan, njonit i ki 1.000 euro zëqatë shkon edhe jajep një fukarajsh 1.000 euro, se në ketë zama 1.000 euro nuk janë kur gjon, edhe ketë e din qdo zëngin, edhe ketë na krejt e dim këto, se sa pare në jargjim mujt, edhe e dim se sa ka kimet 1.000 euro që në ditën e sodit. Ama kur të vjerë fukë më pyte dhe në shpreje fukaraja, a i zëngini thot, me 1.000 euro, a di se e ton, a i 5.000 euro mujnë e argjan. Kur të vjerë të fukaraja, ja qëtë matematikën, ja ban sa zëtini, sa shqeqeri, ja ban barazit, thot, ti me 100 euro, mi të shtuble për një mujnë. A i 100 euro e argjan ditën. Për që të themi të bëmë i të realt, dhe të fukarajës kur të ndihmojmë, të ndihmojmë i se në ka hije. Që ati t'ja zgasim dorën edhe t'ja krymë punën. Jo t'ja zgasim i dorën e kur gjo mos t'ja krymë punë. Për që të themi, sa do që është borgji i madhi fukarajës, për sa do që është nevoja e ti, nëse ajo është fukarajë, nëse ajo ka zgat dorën dhe ne e shofmi se ajo ka nevoj, duhet me azgjat dorën dhe me ndihmu nga zeqatja. Se fundi funi, si kur e përmenda, ne jemi t'u la obligim. Nuk jemi të dhonë, do më dhonë diçka tepër. Kur t'japë sadaka, pa, ajo është jashtë të zëqatit. Ajo është, do më thonë, jashtë të zëqatit. Por se, zëqati është obligim farz i muslimonit, me cilën obligim dhe farz, do më thonë, muslimonit mos mendoj se kume di qëfar punet ma dhe ka bo, por se, do më thonë, aje ka la një obligim të vetën. Sikur se dikush marrë me falë drejkën sot këtu me neve, edhe t'u dalë për drejkës në qesë e qalëm. Me të në kur gjotë madhe t'i s'ki boj, kila obligimin tëndë, Allah i t'a bëftë kabul. Hedhë shkon shpinë tëndë dhe mështë qëtë shalom në gjami, t'i veç farzin e fale. Ti, edhe pse muslimon e asme na file zban me bo qalom, ama këtë për i potensoj si do mos dhe më thonë, që zënginat mos kujtojnë se kam bo nomin pëse kam dhonë zëqatin. Por se ato t'a din se me dhonjën e zëqatit të tyre, kanë lo obligimin e vetë. Edhe e përmenda këtë do më thonëm se kjo është rahmeti Allahun të zëgjel që Allahun kalon fukara të cilët fukara zëngina shkojnë dhe japin zëqatën e vetë. Para me ndoni mësë me pas fukara. Ku kina me dhonë zëqatën? Hajtë. Që hupën fukarat? Hupën bërgjlit? Hupën nevojtart? Ku kina me dhonë zëqatën? A i kina farz, mora me dhonë zëqatën. Duhet me shku me lon të dhe një drum, mi thonë, o drum, ditë në kiametit të ba një spatë për muset këmë dha, se e lash zëqatin këta. Prap dush me nëzirë, pishpis me shku të një drum me lon, dhe mi thonë, o drum, o kjerë, o gurë, o shpel, ba një spatë në ditë në kiametit, dushmo për mund në ditë në kiametit, se unë e lash zëqatin që këtu të ti. Mora ki me dhonë, pa tjetër me nëzirë, pishpis tonë dhe pijepit tonë. Elhamdullat që ka fukarat që ti edhe e lanë obligimin tëndë, pa edhe ja kry një punë atit në gratit. A ka dikush në një pytje? Zëqati nuk i ipet babës. Mos harreni. Se babës e ki farz mi ndihmu hem pa zëqat, hem me zëqat. Zëqati një epë që tërkujt. A babës ki i s'ki, do më thonën, nevoj me dhonë zëqat, babës dushmindi mu, e ki farës. Pse se disa pamet në koviqa, do më thonën, ka një zëqatën e vetë, që kënja e babës vetë. Pse, pse ajo zëngim baba fukara. Parame dhe qëfar e vladi është kishte. Edhe, qka ban, shkon zëqatën e vetë, ja e babës vetë. Mi thonën, po ku ki babë, gjali zëngim baba fukarave. Qëfar zëqatëve? Dhe thotë, kjo është një rëndë që në du të me pas parasysh. Se babës e ki i farës mi ndihmu. Se edhe ti, me gjithë malin tonë, di e pronë e babës tonë. Se ajtë kanë zirë këtë dunjo, ajtë ka bo. Kjo është do me thonë në realitet. Se, si kur e kom përmenjë hadithin e pengamejnë sësërëm, në të cilën hadith përmenjët ku pengamejnë sësërëm i ka thonë ati zënginit, ka thonën
ti o zëngin me gjithë zëngillëkin ton, ti komplet, fund e krye, me gjithë malin që ka i ki, jeni këti të babëston t'jeni. Edhe për qatë ulemaj kanë thonë se zëqate nuk i pët babës, nuk lehot mi dhonë babës zëqate. Po se zëqate shkonja e fukaras, api pareve qere që ka i ki atje në sanik, dush minimu babës, farë zëkije. O qesh, ne qesh. Pa qare. Si i frimu, edhe frimu me ju të ka kushtet e randa, ekonomikë. Po. Lejot. Të fejmë me stonë dhe lejot me adhonë zëqate. Lejot që edhe gruj stonë dhe me ala borgjin, nëse ka borgj. Këtë për përmendje për shak se ka mësi me pas të një gruje, e cila gruje e shkon e martume të tjetër kosh. Apo a shkon beqare, edhe gjatë beqarisë vet, ka pas nevoja, a konë në ngusht, ka marë borgje atje këto, lejot që buri me ala borgjin, do më zonë gruj se vet. Lejot që edhe borgjin me ala, me parët e zëqatit. Me parët e zëqatit lejot që buri me ala borgjin gruj se vet. Dhe një familjarë jotë, ose shok jotë, ose dikush këjshi, ka pas darsin. Edhe përshka disa saltenatëve që ka i ka bënë darsin, ka një kredit në bënë. A ti përshme kënë zëqatët. Dhe jotë zëqatën kanë të kjafsh për me dhe bojshme e bënës. Dhe dina që ka kamatë në bënë. Valaj, nuk e di. Nuk e di. Lejot mi dhonë borç për ta la kamatën, ama mi dhonë prej pareve zëqatët për ta la kamatën. Borç lejot mi dhonë për me la kamatën. Po, që ta shpëtësh për kamatës. Ose nësë është fukara, i cili do më thonën, është detyru që me hinë në kamatë, edhe pse dhe të nuk i lejot. Muslimonit kur si lejot me hinë kamatë? Hiqë. Ku me di që ka me konë punë, që ka me konë halli, e vënë në konop me varë, nuk hinë kamat. E të mos folmi, do më dhëmë që me hinë kamat, o gjithë të gjani biznisin, të ishte i punëtort. Aja është masra palët, ato janë palavra. Po. Aja është palavra, do më thonëm, i ka punë si ma mirë, edhe shkon, do më thonëm, po? Po, jo, kjo meselë është, do më thonën, përmendet në përgjithsi, për krejt. Edhe si meselë, do më thonën, është mirë me ditë se kemi evlat, kemi nipa, kemi sërmipa, të cilët, do më thonën, duhet mi këshilu, mi ditë këto meselë, mi pas qarta. Më interesant, po? Po. Që ajo, kategoria e tretë, e njëzët si të ibrës e qatë, ato që ka janë njëzët e zëqatë. Po. E shë kategoria e tretë, po. Ato, të rrivë të satunë, sa dush më këmë zëqatë, se më abetë të folim, apo normal që për këtë që është dhe zëqatë. Atimve do më thonë prej pareve të zëqatit, u është caktu roga e timve. Roga e timve? Po, në të vakte. Roga e timve, ju caktuat një rogë prej pareve të zëqatit. Sikur se për shembol, miret roga mesatare. Sa është me Macedoni? Macedoni pa 300 euro, dhe thotë, së në qëtë mujë normal. Po. Po thajnë në midisi, 300 euro. Se 4 gratë se dhe tjetojnë me 100 euro. Po themi dhe më thonë një mesatare, po themi me 300 euro, njeri a qëtë mujtë në qashë. Dhe, po. Dhe atimve dhe më thonë një caktohet roga, për tanë vitin, dhe të prej pareve dhe qatë, që më gjithë një një përat, ka 3600 euro da. Që ato dhe të për 12 mujtë, me pas me morë, rok për angazhimin që e kanë, sepse ata lënë që e kanë për detyrë në grumbullimin e zëqatit, por e kanë për detyrë edhe shpërndarjen e zëqatit, që merr kohë kjo procedurë. Po, ja, soi, ja ti zëqatit që kanë vlerë, po. Çato të rok, sa persona vetë, sa janë? Po. Si le merr rokën edhe ti zëqatit që kanë. Çast. Për vjerë për ata po duhet të Këllë këna mu përgjith. Allah i në arrujt, Azhe. Allah i në arrujt në e falë gabimit dhe gjenat. Amin. Rajim duke se bukët hatë, taj sa.
Po, mëjra, Bajram është tonë, të vërtejt është. Na shkoj ki Mubarek. Allah na ruaj tamë. Allah na ruaj. Ne roni mirë. Përmenda ajetin në Kur'an se në ditën e gjykimit, do thotë me parën dhe me altonin që i kanë grumbulluar, kam u fërgun zjarr në xhenemit. Edhe çaj zjarr, çaj altan do thotë kam ju fuk, ka ftyra, ka balli, ka gjoksi, ka shpina, do thotë kanë mua bë azab, edhe Allahu azza xal kam ju thonën hadha ma kenestum li anfusikum fadhuku li adhabe bima kuntum teknizun. Kam dhe në kjo është mali pasuria të cënë mali dhe pasurin këtë në dunjo e mledhë që ju për vete, fadhuku li adhabe bima kuntum teksibun, teknizun. Edhe shtaj thotë, bau një azab me parën të cënë pare e kim ledhe, kishtin sanak. A ki pa dikush? Dhe dhe të kureshtiat parën sanak, kureshto një dinar, thu si ju ka shtu imani ati. Knaqet. Pse ka shti një dinar? I shtohet imani pse shti dinar, do më dhënë të sa në kje vetë. Allah i në rujtë. Kjo është, do më dhënë, qole i parës se vetë, robi i parës se vetë. Edhe ketë parëja e mësonë, qka banë, qka nuk banë. Se mësonë ki parën, qka banë, qka nuk banë. Por parëja ketë e mësonë. E kur të në botë imani dinari, do më dhënë, imani dinar kur të në botë, shumë është problem. Apo dinari imani kur të në botë, shumë është problem. E për çat Allahu zotën ditën e kiametit kam ju thonën hadha ma kenestum li anfusikum fadhuku al'adhab bima kuntum taknizun. Kam thonë kjo është çipi. Çipi do të thonë me lira, me altan, me parë që e kim lehtë këtë dunjo, atë bonk është se dikush të s'ka çipa o xhamo, tamam, i na rati. Jo, ka bonk është. Dikush i çon bonk, ajo se fishte. Po themi ai çipi, ai sefi, ato parë të cët në këtë dunjo i ki palu edhe zvaki dhonë zëqatin, në ditin e kiamet Allah në zëgjet për me të bo azab, ka dhonë këtë e në parë të cët ti në dunjo i mledhë që i palojshë. E shtë i thotë, bëmë azab me parë të cët parë ti në dunjo i deponojshë. I mledhë që i palojshë. E Allah në rujtë nga kjo. Allah në rujtë. Ai cili këshirëm? Jo, jo. Shpëblimi është i madhë. Për qëtë Allahu Zezer ka përmejt u akimu salate u atu zekat. Gjderë namazi i pët me zëqatën. Shkom bashkë me zëqatën. A dini? Kur namazi me Ramazonin si janë bashkë? Une nuk di dhe një ajtë kuranor kur përmejtet namazi me Ramazonin. A dini dikush? Ama namazi me zëqatën shumicin e rasteve bashkë janë. Pse? Pse përkullje, namaz është me përkullë nefsin tantë. Me shti që këtë balën, që këtë undën, që ka i ki pikën më të naltë, në kryen të ndë, me që ka e qënë, thë, për kullu për Allah, shkon dhej, shkon tokë, e unë që në sejsh dhe e shti. Me në nëshmu nefsin, me për kullu Allah të zëgjel. A po, pse mu njërë është përmenjë zëqati? Pse i thu, dhe të të mali të ndë, ti edhe pse i e shtrejnët, edhe pse ki vlerë, unë e ti dhe më thënë të për kullu dhe t'jap, edhe nuk bëj pes pare. E jep zëqatin, pa fitim. Kure jep zëqatin, a merti diçka? Së merë kur gjo, veç jep. Ama të Allahu Azogjel ajo shtohat. Edhe një meselë tjetër, se ju s'po vetë një shtaj, a ban borgjdijes me akujt zëqat borgjin? Ha? Ban, ha? Kush ka thonë se ban? Kush krumë? Nilahi, kënora dhe... Jo, veç meselë, aga gjë, ta sosim asane dhe këthejmi ta ja. Shembon, një fukara, një njerë, nuk ka fukara. Shembon, një njerë nevojtar të ka bërqë ti. Të ka bërqë. Ajo është nevojtar. Të ka orë të ka li pare për x rast edhe ti je bërqë ati. Kur vjen vakti i zëqatit, ti një vjet, dy vjet, tre vjet, e shes e kje, si ka pun të mirë me taksi bërqën. Jo se s'donaj, po punë si ka mirë. E shë se ki ka marrë ka e të poshme, veç minus o të një. Dhe shka banë ti? Gjenë taktik, kombinacija me bo. Trampa.
si kur bëjmë një pjesë e njerëzve. Çka bëna e zëngini? Për me nxerë parën e vetë, shkon thot ti, sa parën mi patë e për bërgjë, 2000 euro. Unë i kam 2000 euro zëqat mi dhonë, edhe plus nuk i thot zëqat ti falë, unë e thot 2000 euro ti kom falë. A ki i ban njetë në vetë zëqat me dhonë. Pse e ban ketë? Për me nxerë parën e vetë. Pse? Pse ki nuk jep 2000 euro për qatë borgjin, ta e borgjdia të i cilë nuk shpreson me ala, ja falë borgjin edhe thot tamam, unë këto 2000 euro i pala ja pete sa nuk e. Kjo është hile. Zëqati është me dhonën. Jo me marë, se ti në këtë rast e merë parën tonë dhe prapë. Si të dhonë, kur gjonë? Zëqati është me dhonën. Nuk është me marë parën tonë dhe nuk ka e biznis. Jep bardak, merë kere, jep tanira, merë regala, kujtë i shkane. Kjo nuk ka trampa, s'mundet kjo. Jep bërç, merë zëqati. Nuk mundet. Zëqati është me dhonën. Por se ti nëse je qatë gjimertë, a ti fukara e sfalja ato 2000 euro, edhe 2000 qera e pizë qatë. Ma si t'ka dhonë Allah, qka prish pun? Kure shes e ki person, do më thonën, ka marrë të poshmën, falja. Ose, thuj, kur t'kesh 2000 euro? Qatë di, qka ti bësh 2000 euro, mi ki bërsh 2000 euro. Kur ti bësh? A ma ti e jep zë qatën, non stop e jep këni. Do vërë nuk i minuson për jatimve 2000 euro, dhe qka ti ka bërgjë e tjetëri. Pash në rejpër me atë përmend, me atë cek, me kam më tonë zëqat, e banon të zëqat, nuk i bërgjë, e si nuk shumë më kuj bërgjë. Nuk të jotë. Me kam më tonë zëqat, a lejot me të, a banon të zëqat, kom bërgjë. Në haram është kë, nuk lejot. Nuk lejot. Së ne dini personë që, ja ka në kuj qatë, e ka posë bërgjë. Pa. Aja shi posë, e shka nuk ka shqipatin, tamam. Për ikë spunja ka më nërruash. Dhe ka orë kohë e zëqatit. Nga orë i ka thamë, e përnëm të zëqatit. Me përnëm në të zëqatit, qatë bërë që ka makinë, i ka thamë për zëmë zëqatit. Ka thamë, ja, të përnë mjesë, unë kemë në bëjtëm zëqatit. Nuk banë. Borxhlies nuk banë me azonë borxhin zëqatit. Borxhlies banë kështo, të jepe zëqatin që tërkun, që edhe nga 100 euro, 200 euro, jepja sadaka. Apo jepja zëqat, plus jepi zëqat. Ti e din sa e punë bërbati ka. Ti me të sa me shku mi ndihmu ala, ti ndihmon vetës tonde, jo ati. Ti në këtë ras zëngini i kanë ndihmu vetës vetë, e kanë dzerë parën e vetë. Ato matematikat shumë i kanë të rëzikshme ato zënginat. O pasën e kanë matematika. Ju më teket me sejre që ka o gjadar, duhet me mu i mu unë që me gjejten, me adhonën atë fetfajnë. Shumë, kjo me sejre i ka lodhu lema. Ama elhamdulillah, ulemat e kanë gjetë. Së më bëjnë hile, së më bëjnë. Dhe të të atë janë trektarë të rëzikë shumë, ama o gjallarë të alema o pas një janë, më sarenë. Një mundi ka alak, di dhe nur hem zhriqit dha, shëjtoni priti, një dhe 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 Amin. Shejtan një të lakë, shkatërë dhe i një. Përna. Në në kërë banë parë të orë, në orë të kamatë, dhe në në bëzënës. Shkatërë në rëmë në zëqatë, në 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 Valla i be, aj që ka marrë kamata, aj me t'ja bëjë gajlin. Une me kamatat e kamatajive, se kam gajli, se kam menin mura s'pra vit. Jaja, se pasran. Jaja, se pasran. Edhe këtu do të përmendje, se nuk ban me marrë zëqat për drogirashave, që ka punen me drog. Nuk ban me marrë zëqat për atinve që ka punen me kamat. Atinve parën të në akthi prap. Sa të e kam parën e fleqt. Meselja e gjamis, meselja e të pa... Meselja dalon. Nëse një person, si zakonisht, s'po dija ti mshet drejtën atë shkej pak për okolla. Janë disa arambosha që i bën 100 zeza, ama qka ndodhë, shkon e qelë një dyqan të vogël, i vënojnë një dimastika, që gjenja di qikolata me një qoshtje, dhe kur se ponon dhe qka.
E se çka ndodh? Kur vjen vakti zeqatit, a jep zeqat. Po atë zeqatin se japin. A i donë diçka. I ka lujt biznisi, kufinja konë qelka, ka përci diçka. Edhe do më thonë, donë a i një 1.000-2.000 euro, kurse zeqat jep. A i ka 1 milion euro, ndështë a djenë katë shtime, jep 2.000 euro zeqat. Kjo nuk ka zeqat. Por si do qoftë, a i kurse jep zeqat. Edhe çka ban, nëse e dim se çato pare i ka prej, vetëm prej haramit, nuk lejohet me a marë parat në xhami mishti. Nëse është person i cili ka mallin të përzim, shembull ka dyqane, ka punë, ka tregtia, ndërkohë punon edhe me haram, punon me kamat, punon me 100 dallavere tjera, ati lejohet me a marë, përveç se nëse e dim se ne parat i ka prej haramit. Sikur se e shef një njerë, e shef një kjede drogë, i merë sa pare në kojdi une, sa kushtona jo. Edhe që ta pare në atësat për gjami. Ja, ati, unë si du se këta e në pare haram. Nuk ja pranon. Se pareja si para është kitë haram. Edhe për që atemi, nëse një person vjen me nëndihun gjami, e dina se krejt pare në ko haram. Si ja pranojnë pare në gjami. Thejna bere që atë versen, qoj ku dushti ato pare. Në gjami nuk mundet. Ki vend bëhet për me bëhë sejtë dhe Allahit, edhe s'kina me bëhë në asni copë betonit me pare haram. Sa ty sejtë dhe me bëhë, namazës në pranohet, masani. A nëse e ka madhën e përzim, edhe nuk e dim nëse qaj e pare është prej qati harame, ja marë mi pare. Ja marë mi pare, edhe e shtim, do më thonëm, në gjami. Meselja e zeqatit, njeri cili donë me donë zeqatë, unë e përmendë edhe dersin e kanumë, edhe këtë dersë për përmendë. Kur tjep zeqatë, e mbledh krejt mallin e vetë, edhe e ban matematik me digitron, sikur që aja e ban matematik, e ban matematik a gjithë sa e blenë kinë, sa i kushton taberit dhe një shkupë, sa i kushton dogona, sa i kushton shpedicioni, sa i kushton transporti, këti kanë qkru ma ta. Kur vjen puna zeqati, një 2.000 euro për të një qatë. Ka dare, kjo nuk ka zeqat, s'kjo sadaka. Se ti ki 2 milion euro malë, 2 milion euro zeqat, kjo nuk ka zeqat, kjo sadaka. Ti 2 milion euro dush me pjestu me, kemi kalzu si botë, si u bajke matematika zeqatit. Pjestim për 40. Dhe thotë, sa parët kesh për ti, pa më parasy sa parë i kije, si e përmendëm, nëse zdonë me ditë hoxha sa i ki, i meri ban e sa parët e tuja, sa i njefë, edhe i ban për pjestin për 40. Edhe den matematika për shumë sa pari ki obligim i dhënë zeqat. Që gjdo kusht në ta merë digitronën e vetë, telefonën e vetë, në ta shkry një cifër, do të të qka ja merë minja se i ka, në ta pjestoj për 40, kam i darë sa pari do të mi dhënë zeqataj. Qa që pari shkën jem zeqat? Edhe themi se gjdo kusht kur të vjen koha e zeqatit e ti, du të me marë mi njef ketë malin e vetë. Krejt madhën e vetë. Me altan, do më thonë me madhë, me banesa, me ndërtesa, me krejt i banë e sa. I pjeson për 40 edhe jep zeqatin. Pse? Pse me dhonë zeqatin pa e logarit, është nuk është zeqat. Sadaka është. Zeqati jipet mas logarijes. Edhe kursimin e 2.5%, kjo është minimumi. Se lejohet me dhonë zeqat edhe 4% edhe 5%. Po, në qatë në të ajapin krejt, bollasht. Një piti pak, të sadakarë, në qëtë se lojnë arutë, lojnë një pashtetësi, edhe kalion me pak domit, ma të dojnë nëse në gjurë tonë të jetë të klasi. Ashtë një tonë një pokën e këtët, sadakarë e madhe, të kanë dimu që kishë këtu e pa pa fi dhe një kom, pa fi dhe një se. Ka argument, se sadakaja e shtin e gjelin. Shtin e gjelin? Pa. Ka argument. Se standart e në bubullat, në mashtë pësumë në këto, kështë në bubullat e dorë, të batin sadakaja, të se ti me kikom të ati. Ama një sen, nuk ban njeri me dhonë sadaka, me një jetë, për me mrujt prej do më thonën prej sudarit. Do më thonën ekipa do tutsa, që kanë do shofera tutsa, kur nuk e pësa da ka, ama kur të vere vakti qëkojnë në Turkijaj, nuk e pësa da ka, pëse do më thonën sa da ka, pëse tutët, qëkojnë edhe e pësa da ka.
Ja. Kjo është domethën prishje njëtit. Njeri i jep sadaka, pse don me fitu sevapin. Me sinqeritet, me zemër të mirë, me zemër të pastër, se nuk e jep zekatën për interesin personal, por sa jep zekatën për të fitu sevap. E masani Allahu azza xhel prej fruteve të sadakas që a jep, domethën njerit besimtarit është se edhe erun prej saatit të keq. I shkruan se vapa ati, ja shumë fishon malin, i e pereqet malin e vet, pasurin e vet, mes tjerave edhe erun prej të këqijave. Për këtë shak, do më dhe njerit me pas zakon tradit të vetën, që me dhonë sadaka. Edhe unë e këtu kam e përmend edhe një meselë tjetër. Çdo person në ta bëjë tradit të vetën, kur ta marrë rrogën e vet, kur ta marrë platën e vet, me dhonë sadaka, sidomos pensionerat. Mos e lini që kur e mirë në penzin, pa dhonë sadaka. 64 vetë ki punu për evlat. Mas 64 vetë, prej penzis tonde, obligoja vetës me dhonë sadaka. Balë ma evlatit, ta diti, sta diti, kur mëse dit? Jep një sadaka. Do më thonë, mësojni që prej penzijave me dhonë sadaka. Për dhejte, nëse evlatis ta ka dit 64 vetë, qka i kia, ki pru rogun të shpia. Mas 64 vetë, nësaj nuk është kadër, ti me ta dit qatë verë, kur isha lasedin? Mësojni që një pjesë të penzijave me dhonë sadaka. Fukarajës, do më thonë nevojtarit, xhamijës dhe kështu me radhë. Kudo që ta merr mendja se zeven sadaka e jote. Që mos kujtojni se o xha zot këtë xhami bën me atë sadaka. Nuk jam të thon ashtu. Por jam të thon si njëri si traditë të vetë ta ketën që me dhon sadaka. Çdo ditë, çdo muaj kur ta marrësh rrogën tënde, domethënë në fillim sa ta marrësh atë moment, jepe dorë një pjesë për sadaka. Për shpirtin tënd. Qetrën a jepe vladit, a jepe, domethënë na harxhon vet, a harxhon me shok, bashka mohabet. Ama një pjesë, do më thonë, banë një jetë për sadaka. Mësojni vetën kështo. Edhe çdo kush i cili punon dhe merr rrogë. Edhe nëse është i ri, me ta mësoj vetën që çadet kur ta marrë rrogën, bismillah, një pjesë të vogël të rrogës së tij ta jep sadaka. Kur gjon nuk gjon, do më thonë, prej 10.000 dinarëve më i dhon 100 dinar, 200 dinar, 500 dinar sadaka. Vallaj kur gjon nuk gjon. Bile ta di se Allah azza xhel ka me të dhon bereqet çat parë që të ka mbetë në xhepin tënd. Pse sadakaja e shton madhën, nuk e pakson madhën, i jep bereqet. A keni pa dënjerë dhe kjo ketëve në ban vaki. Dënjerë me 10.000 dinar, nomin e dënjohë se blejnë bitë pazar. Dënjerë me 10.000 dinar, e shese erdhë mu i shkoj kur gjohës ki blejnë. Shku në 10.000 dinar, s'ka bereqet. I handi qka. Për qa do më thonë, du të me bosh prej i, që njerë e tjep sadaka, se sadaka e ka do më thonën, i ka të mirat të panumër të ka. Shumë mirësi i bije sadakaja. E vladin të aban të hajrit, e shtinat njerin me bo doa për ti. A pasë në la? E shtinat njerin me bo doa për ti. Lepa, kërë e marim të njëtë, kërë e marim doa, kërë e marim bismillah, për qatë ja për bismillah. Në shumë, kërë e marim kërë e marim. Përna. Si? Në e shëtë që motorë, biznes. Pa. Në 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 shumë e arë. A blen për të punu vet? Nëse e blejmë për të punu vetë, i jep zeqat nga pasuria që fiton, nga fitimi që fiton për ati dyqanit. Se dikush ka mundësi me shku me blejmë një dyqan 1 milion euro. Apo? Kur njësë të punoje, prometi i del 500 dinar në ditë. Jo, të që dimi, biznisja eksiston, a të që ti se unë e këmërit punë, a të tonë, një të shumë, pa. Unë e këmërit, biznis mirë, pa. A të këmërit në punë, e di, kam parasysh. Ti e blenat? Po, e aj jep zeqat mas një vjetve për qëto 100 euro që ka i ka marrë. Po, nuk jep gjdo vjet, njëherje. Ja. Sa nuk ti merë gjdo vjet ka 100 euro, a njerë ti merë, o stupnin që ka i themina. Blerje e biznesit. A i tërhiqet nga biznisi vet, ta jep do mëzon biznisin hazën. Pse, ajo është, do tëtë, a i të ashet idejnë e vet. Se ideja ti e konë me qelë filan punën, filan vendin,
Dhe thot edhe çka e ka përpunu atë vend, atë dyqan, atë biznis, e ka bëu të njohshëm edhe ta shet njohësinë. Ta shet idejnë e vet. Jep zeqat vetëm një herë. Vetëm një herë.